Në këtë periudhë të historisë sonë, në këtë moment thelbësor, Perëndia është duke kërkuar përshtektar të vërtet në mes të një bote mbushur me kotësi. Pavarësisht moshës tuaj, qofshi të ria apo të vjetër, pavarësisht stinës së jetës ku ndodheni tani, unë besoj se Zoti po kërkon përshtektar. Dhe në fakt, kjo është pikërisht ajo çfarë Perëndia dëshiron që ne të mësojmë në këtë seri predikimesh, të cilën unë e kam titulluar Të numërosh yjet kur nuk sheh asnjë. Ekziston një libër klasik i krishterë, i cili në fakt është një libër për fëmijë, por që është përkthyer në shumë gjuhë. Unë vetë kam lexuar që kur kam qenë 12 vjeç. Libri titullohet Rruga e shtektarit. Dhe autori është John Bunyan. Ai u kap dhe u burgos sepse predikonte në Angli pa marrë një licencë. Në burg, ai shkroi këtë libër që përshkruan rrugën e një shtektari të krishterë përgjatë jetës duke shkuar për në parajs, në destinacionin e tij përfundimtar. Përgjatë rrugtimit të tij, ai përballet me shumë sfida, ashtu siç përballemi edhe ne si shtektar të krishterë, me tundime, vështirësi dhe patjetër që lavdi Zotit kemi edhe ca vende pushimi. Shtektari e gjen veten e tij në një vend që quhej vendi i kotësive. Dhe në fakt, këtë si titull reviste nuk e kanë shpikur. E kanë marrë nga libri i John Bunyanit. Libri na e bën të qartë se shtektari dallon në 3 gjëra. Gjëja e parë janë rrobat e tij. Rrobat janë ndryshe nga ato që veshin njerëzit që jetojnë në vendin e kotësive. Ata shiheshin si të çuditshëm për rrobat që ata vishnin, dhe këtë do t'ju a shpjegoj pas pak. Dhe së dyti ka shumë pak njerëz që mund të kuptojnë gjuhën që shtektarët po flisnin, sepse ata po flisnin gjuhën e Kanaanit, ndërkohë që njerëzit e tjerë po flisnin gjuhën e vendit. Dhe së treti, ata kishin dallime me vlera. Ata kishin vështirësi të dallonin dhe kuptonin vlerat e atyre të tjerëve, sepse ishin ndryshe nga vlerat e vendit të kotësive. Njerëzit e këtij vendi nuk mund të kuptonin vlerat e tyre. Por pse ata nuk kishin të njëjtat vlera? Pse duhet të shpiknin diçka kaq unike, diçka kaq ndryshe? Përse nuk mund të shkonin mirë me njëri tjetrin? Rrobat, sipas mendjes së autorit, janë rrobat e drejtësisë së Jezus Krishtit që çdo besimtar i vesh. Kjo është diçka që të padrejtët i bën të nevrikosen. Dhe gjua që ata flasin është gjua e Perëndisë. Ajo çfarë do Perëndia, ajo çfarë është e afërt dhe e dashur për zemrën e Perëndisë, më shumë se sa perspektiva e botës së treti. Vlerat janë të ndryshme sepse joshit e botës nuk janë më tërheqëse për ata. Sikur të ishin shtektar të tillë edhe të krishterët e shekullit të 21. Çfarë është një shtektar? Mendoj që është thelbësore që kjo të dihet, sepse Bibla i referohet Abrahamit si shtektar. Po çfarë është një shtektar? Nuk është thjesht një person që lë shtëpinë dhe sillet vërdall pa asnjë qëllim. Kështu është njeriu normal. Por shtektari është një person që lë shtëpinë për të shkuar në një shtëpi tjetër. Një shtektar ka për qëllim të përmbush një vizion. Një shtektar ka një qëllim në mendjen e tij për të arritur. Shtektari ka një destinacion që synon të arrijë. Një shtektar ka një vendosmëri për të arritur në destinacionin e tij, pavarësisht vështirësive dhe pavarësisht vuajtjeve dhe pavarësisht dhimbjes. Dhe për shkak të këtij vizioni, për shkak të këtij qëllimi dhe për shkak të kësaj vendosmërie, ai apo ajo nuk kapet fort mbas çdo gjëje në jetë. Në këtë periudhë të historisë sonë, në këtë moment thelbësor, Perëndia është duke kërkuar për shtektar të vërtet në mes të një bote mbushur me kotësi. Pavarësisht moshës tuaj, qofshi të ria apo të vjetër, pavarësisht stinës së jetës ku ndodheni tani, unë besoj se Zoti po kërkon për shtektar. Dhe kjo është pikërisht ajo çfarë Perëndia dëshiron që ne të mësojmë nga jeta e këtij shtektarit, Abrahamit. Është pikërisht ajo çfarë Perëndia dëshiron që ne të mësojmë në këtë seri predikimesh, të cilën unë e kam titulluar Të numërosh yjet kur nuk sheh asnjë.
Le të shohim bashkë, ju lutem, te Zanafilla, kapitulli 12, vargu 5, ne pam 4 vargjet e para, premtimin e Perëndisë, beslidhjen e tij, dhe ja tek kemi te vargu 5. Këtu thot se kur Abrahami u largua nga Harani, mori me vete gjithë pasurinë që kishte grumbulluar. Dëgjoni, Biblia nuk i harxhon fjalët kot. Për këtë ju siguroj, asnjë fjalë vetme nuk harxhohet kot. Në këtë kohë, Abrahami ishte 75 vjeç, dhe kjo konsiderohet si moshë mesme, sepse ai jetoi 175 vjeç. Dëgjoni, për Abrahamin, gjithë kjo pasuri që kishte grumbulluar në Haran nuk e pengoi që ai të ishte një dishebull unik i Jezus Krishtit. Unë kam pasur privilegjin që në 45 vite shërbes të takoj njerëz të jenë bekuar nga Perëndia. Ata kur nuk e kthyen në idhull bekimin që morën, ata e përdorën për të shërbyer përmes atij premtimi Perëndisë së gjallë. Në ekran do të shfaqet harta në mënyrë që ju të krijoni një ide se çfarë ndodhi dhe pse ndodhi, edhe pse thuhet vetëm në vargun 5, pra vetëm në një varg, se ai shkoi nga Harani. Ja ku shohim se ku ishte vendi ku e thirri Perëndia dhe i tha: "Ti duhet të largohesh nga vendi yt i lindjes, nga Uri i Kaldeas, për të shkuar në Kanaan." Por kur të lexoni më poshtë, sheh që Abrahami nuk është rrugës për në Kanaan, por përfundoi atje në qytetin e Haranit. Tani duaj që ti hapni Biblat te Veprat e Apostujve në Testamentin e Ri, kapitulli 7, sepse do t'ju tregoj diçka shumë me kuptim në lidhje me destinacionin me emrin Haran. Stefani, martiri i parë i krishterë i cili u godit me gur deri në vdekje. Përpara se ta vrisnin, ai qëndroi përpara Sinedrit. Jezusi qëndroi para Sinedrit. Pali qëndroi para Sinedrit, Pjetri dhe Gjoni qëndruan para tyre që ishte këshilli më i lartë, pra gjykata e lartë e judenjve. Pra Stefani u përpoq të mbante një fjalim që kishte për qëllim të shpaloste para këtyre udhëheqësve historinë e kombit të tyre, por në mënyrë specifike, duke theksuar se dora e Zotit po punonte pavarësisht përpjekjeve të tyre për ta ndalur. Edhe këtë ata e morën si ofendim. Kush është ky dhjak i ri që po na tregon neve historinë tonë? Ne njohim historinë, por ai e bëri atë qëllimisht. Kështu që në kapitullin 7 të librit të Veprave, vargu 3, Perëndia i tha Abrahamit: "Dil prej vendit tënd e prej farefisit tënd dhe shko në vendin që unë do të të tregoj." Atëherë ai doli nga vendi i Kaldeasve dhe banoi në Haran. Jetoi atje rreth 6 vjet. Harani është ai vendi që quhet vendi i kotësive. Aty ku tundimet e joshjeve dhe tundimet e ndjelljeve ndodhin. Tani le të shikojmë pjesën tjetër të vargut. Mbasi i ati i vdiq, këto fjalë thonë shumë, ju a thash që Biblia nuk i harxhon kot fjalët. Mbasi ati i vdiq i ati, Perëndia e bëri të vijë në këtë vend ku banoni ju tani. Ai po qëndronte atje në Jeruzalem para Sinedrit duke folur. Tani dua t'u tregoj perspektivën e lindjes së mesme mbi këtë gjë. A jeni duke më dëgjuar? Ajo çfarë do t'ju them nuk është në Bibël. Unë nuk dua që ndonjëri nga ju të shkojë në shtëpi të hap Biblën e të fillojë të kërkojë të thotë: "Po si ka mundësi që nuk po e gjej dot?" Nuk është në Bibël. Kjo është një gjë nga Jusefi. Perëndia i tha Abrahamit: "Unë dua që ti ta lësh jetën tënde të vjetër pas dhe të largohesh nga Uri i Kaldeasit dhe të shkosh në një vend që do të tregoj unë." Si një djalë i mirë nga lindja e mesme, Abrahami do të shkonte të hynte në tendën të jati i tij, të Rahu, duke i thënë: "Oba", ose më mirë në fakt, "Aba, unë do të lë. Unë do të shkoj diku, nuk e di tamam se ku, për Perëndia e quan atë vend Kanaan dhe ai do të më tregoj se ku të shkoj. Unë do të largohem nga vendlindja ime, unë do të largohem nga e kaluara ime dhe do të shkoj në një tokë të re, ashtu siç ju thash. Kështu është jeta e çdo besimtari në Jezus Krisht. Perëndia na thërret të largohemi nga një jetë me mëkate në të cilën kemi lindur. Ai na thërret për t'u larguar nga jeta e vjetër para Krishtit në një jetë me Krishtin." "Aba, unë nuk e di ku është ky vend tjetër, por unë po shkoj." Sa po e dëgjoj këtë lajm, plakut të rah i iku mendja. "Çfarë? Ti do të lësh vetëm këtu në këtë vend babain tënd plak?
Ti po e braktis këtë plak që ka qenë i mirë me ty, kush do të kujdeset për mua kur të plake më shumë? Vëllai yt në hori është i pamend sa që as për të birin e ti Loti nuk di të kujdeset. Dhe ti ku the se do të shkoje? Çfarë të tha, çfarë të ka thënë ky Perëndi ty? Do të shkosh të numërosh yjet, po ti nuk ke as fëmijë. Haroj ikjen. Ti nuk ke për të shkuar në asnjë vend pa mua. Ju prindër të fëmijëve të rritur, më lejoni t'ju them dy fjalë ashtu siç doja thoja vetes, pra më lejoni t'ju them thjesht disa fjalë. Shkëputini fijet e varësisë me fëmijët. Amen, amen. Të mbash në zotërim jetën e fëmijës tënd të rritur nuk është e shëndetshme për ta. Ju nuk duhet të ndaloni kurrë së dashuri fëmijët tuaj, nuk duhet të ndaloni kurrë së shërbyeri atyre, nuk duhet të ndaloni kurrë së ndihmuari ata. Ju nuk duhet kurrë të ndaloni së luturi për ta. Sepse ata janë të thirrur nga Perëndia që të largohen nga familja e të bashkohen me dikë tjetër. Perëndia kishte arsye sepse e thiri atë mikun e tij të ardhshëm Abrahamin për të lënë jetën e vjetër, për të larguar nga uri dhe për të shkuar diku larg prej andej. Ai dëshironte ta largonte atë nga adhurimi i idhujve. Ai dëshironte ta largonte nga i mjedis, ai dëshironte ta largonte atë nga shoqëritë e këqija, ai dëshironte ta largonte atë nga jeta e vjetër për në jetën e re. Tani kam një fjalë për fëmijët besimtar që kanë prindër jo besimtar. Ju duhet i doni gjithmonë prindërit tuaj, t'i respektoni ata gjithmonë, ju duhet i nderoni gjithmonë prindërit tuaj mbi të gjitha, ju nuk duhet kurrë të ndaloni së luturi për prindërit tuaj. Nëse ata nuk janë besimtar. Nëse ata janë besimtar, respektojeni ata. Por gjithmonë bëni atë çfarë ju ka thirrur Perëndia të bëni. Kështu që Abrahami kthehet nga puna dhe shikon të atin e tij që ka bërë gati plaçkat. Baba, çfarë je duke bërë, për ku je nisur? Do të nisem me ty, ti nuk ke për t'ikur pa mua. A mendon se do të lejoja që ti të më lije këtu? Unë do të vij me ty. Tani, unë dua t'ju tregoj diçka nga shkrimi. Shkoni një kapitull më sipër, 11, zanafilla 11 dhe te vargjet e fundit, vargu 31. Para se ta lexoj vargun, dua t'ju kujtoj se Perëndia thiri kë. Shumë mirë, tani mund të lexojmë vargun 31. Terahu mori të birin Abram, por prit një minutë. Perëndia thiri Abrahamin, nuk thiri Terahun, por ai nuk do të largohej pa Terahun. Kështu që Terahu merr Abrahamin. Më dëgjoni, nëse nuk e shihni me humor këtë gjë, atëherë nuk keni një sens humori. Me të vërtetë. Ndoshta unë e kam se vi nga një prejardhje semite. Perëndia thërret Abrahamin, por ja ti thot se e mori ai Abrahamin dhe bashkë me të nipin e tij, nipin e Abrahamit, Lotin, gruan e Abrahamit Sarën. Bashkë dolën nga uri i Kaldeasve për të vajtur në vendin e Kanaanëve. Mos e humbisni këtë. Por kur arritën në Haran, ata u vendosën aty. Pse në Haran? Kur në fakt Perëndia tha se destinacioni i shtektarit ishte Kanaani. Se Harani, më bëhet qefi që më pyetët sepse kam pritur me padurim për të ndarë me ju. Harani është i qyteti ku tempulli i madh i Perëndisë hën ndodhej. Dhe pagani Terah e pa tempullin e hënës në Haran dhe mendoi se vdiq dhe shkoi në parajs. Ai e donte aq shumë Perëndin hën sa që njërit prej 3 djemve të tij ja vuri emrin Haran. Dua të them se atij i dukej si 10 Las Vegas së bashku. Harani, për adhuruesit e hënës, ishte si Akropoli për grekët apo si Hollywoodi për amerikanët. Dua të them që ai vend i kishte të gjitha. Më lejoni t'ju ja përsëri një perspektivë të lindjes së mesme. Terahu, i ati i Abrahamit, arriti në Las Vegasin e tij dhe ja thërriti: Ura! Abraham, biri im, jam i gëzuar që erdha me ty. Harroja Kanaanin. Le të rrim këtu dhe të shijojmë festat e natës. Le të përjetojmë pak nga jeta e natës. Harani është vendi i argëtimit për paganët. Kjo është fantastike, por baba, Perëndia tha Kanaan. Eja se njësoj janë të gjithë qytetet. Këtu është më mirë se në Kanaan.
Kanaani me siguri është një vend i mërzitshëm. Këtu në Haran është Hareja. Por Perëndia më tha, të largohem nga uri i Kaldeasve për të shkuar në Kanaan. Ju besimtarë të krishterë, ju lutem, më dëgjoni. Të gjithë ne, përfshirë edhe pastorin tuaj, të gjithë ne, përpiqemi të rehatohemi në një vend që është shumë larg planit të përsosur që Perëndia ka për ne. Unë e di që kam përjetuar të paktën 2 harane në jetën time. Pse mendoni se unë bëhem i ndjeshëm sa ai që flas për lirin e Perëndis? Ai më nxori nga haranet e mia përpara se të ishte vonë. Dhe lutem për të njëjtën gjë, për çdo këtu dhe për çdo që po na ndjek nga ekrani. Vras mendjen se sa prej nesh kanë arritur në atë pikë në rrugëtimin e jetës së tyre të krishterë me Perëndinë dhe kanë thënë: "Mjaft më, unë kam ardhur kaq larg për boll më, kam dhënë aq shumë por nuk mundem më, unë kam bërë kaq shumë por nuk kam më, unë kam shërbyer kaq shumë por mjaft më." Sot unë ju përgjërohem në emrin e Jezus Krishtit që të dilni nga harani sa jeni në kohë. Thuajeni Perëndisë: "Zot, më fal që ndalova në Haran dhe qëndrova aty. Zot, më fal që nuk lëviza nga Harani dhe qëndrova aty. Zot, unë e di që ti do që të më çosh në nivele më të larta shërbese ndaj teje. Ti dëshiron të më çosh në nivele më të larta të dashurit ty. Ti dëshiron të më çosh në një nivel më të lartë sakrifice për ty. Ti dëshiron të më çosh në një nivel më të lartë të lavdërimit të emrit tënd. Ti dëshiron të më çosh në një nivel më të lartë të jetës time në lutje dhe më fal që kam ngecur në Haran." E di pa asnjë hije dyshimi nga fjala e Perëndisë se kjo është lutja për të cilën Perëndia do të gëzohej dhe ai do të fuqizojë që ti ta bësh këtë lutje. Perëndis i pëlqen kur populli i tij fillon të lëviz nga zona e rehatis. Perëndis i pëlqen kur populli i tij fillon t'i besoj pa dyshime me gjithë zemrën e tyre. Perëndis i pëlqen kur ne lëm vendin ton për të bërë diçka të madhe për Perëndin. Perëndis i pëlqen kur ne investojmë gjithçka tonë në mbretërinë e tij. Perëndis i pëlqen kur ne fillojmë të investojmë jetët tona në jetët e të tjerëve në emrin e tij. Dhe unë besoj me gjithë zemrën time se nëse ka një gjë që Perëndia do që ne të mësojmë është kjo. Kur ti numëron yjet dhe kur nuk sheh asnjë, ai do të kthejë në udhën e duhur. Ti do të kthehesh për t'u restauruar në vizionin tënd për Perëndinë. Perëndia dëshiron që ju të mos qëndroni në Haran. Dilni prej andej sa nuk është tepër vonë. Më lejoni t'ju pyes: a keni ngecur në Haran? Cili do qoftë Harani juaj, që është i ndryshëm nga ai i tjetrit? A je neglizhent për të hedhur hapin e parë dhe për të dalë nga Harani yt pikërisht tani? A keni lejuar që jeta juaj të mbushet me gjithfarë mbeturinash që ti nuk dëshiron t'i lësh pas dhe kapesh fort pas tyre? Mbani mend këtë, qoftë personal apo në grup rizgjimi, nuk do të vite ne thjesht sepse e dëshirojmë. Rizgjimi nuk do të vi thjesht sepse po presim për të. Rizgjimi do të vi kur çdo individ, dhe këtu po flas për çdo individ besimtar, do të dalë nga Harani i vet dhe do të ndërtojë një altar në Bethel. Dëgjoni, ndërtimi i altarit është një simbol i rifreskimit të vizionit të Perëndis për jetën tënde. Dhe pikërisht këtë bëri Abrahami kur doli nga Harani. Ai filloi të ndërtonte një altar në Bethel. Fillo të numërosh yjet dhe kur nuk sheh asnjë, dhe rifresko vizionin tënd dhe vizionin që Perëndia ka për ty. I ndjeri David Wilkerson i New Yorkut thoshte diçka të drejtë në lidhje me paran. Ai thoshte: sot ka shumë njerëz që kanë përvoja me emocionet e quajnë rizgjim. Rizgjimi nuk do të vi nëse me të vërtetë njerëzit nuk largohen nga mëkati dhe nuk ndërtojnë një altar për Perëndinë në Bethel. Abrahami nxori mësim nga vështirësitë se rizgjimi personal nuk ka për të ardhur nga një bindje e pjesshme. Rizgjimi personal nuk do të vi nëse bindja jon është e pjesshme. Sekreti nuk është destinacioni. Sekreti është rrugtimi.
Sekreti nuk gjendet te vendi, por te vendi quajtur bindje, ku ne shkojmë aty ku Perëndia na thret. Vendi i shenjtërisë. Po, se këtë fjalë se keni dëgjuar shpesh këto kohë. Shenjtëri, ju dëgjoni tolerancë, e di. Shenjtëri, e megjithatë Bibla thotë se pa shenjtëri askush nuk e sheh Perëndin. Vendi i shenjtërisë fillon nga një këshyrje e thellë e vetvetes. Jo duke drejtuar gishtin te dikush tjetër, por duke drejtuar te vetja. Një këshyrje për të gjetur të gjitha ato gjëra të ne që nuk e nderojnë Zotin dhe për t'i hequr ato gjëra. Ju e dini se ka shumë njerëz të cilët të pëlqejnë shumë të citojnë 2 e Kronikave 7, në qoftë se populli im i cili thirret me emrin tim për ulet lutet kërkon fytyrën time. Ja sepse rrudh vetullat. Pikë së pari, kjo nuk është për testamentin e ri, nuk është për fëmijët e blerë me gjak nga Perëndia i gjallë i testamentit të ri. Ky është një premtim për tokën e Izraelit, është një premtim për njerëzit që adhuronin në tempull duke ofruar kafshë si sakrificë. Por është më shumë se sa kaq. Shumica e njerëzve kur bëjnë këtë lutje janë duke e drejtuar gishtin te mëkatet e të tjerëve. Në vend që të pendohen për mëkatet e tyre, ata thonë, po, ata janë të këqind. Më lejoni t'ju them diçka që ju kam thënë edhe më parë. Perëndia kujdeset për fëmijët e tij dhe jo për fëmijët e djallit. Ai mund të merret me ata dhe padyshim që kur të vi fundi do të merret me ta. Por ai na thërret që secili prej nesh të pendohet, derisa të bëhemi të pastër para Perëndisë, si individ besimtar. Mos bindja jon, kokforcia jon, dëshira jon për të qëndruar në një vend që e kemi zgjedhur vetë dhe dëshira për rehati dhe lehtësi dhe dëshira për komoditetet tona, ato që pëlqejmë dhe ato që nuk pëlqejmë, derisa ne të bëhemi të pastër para Perëndisë, derisa ne ta bëjmë këtë gjë, ne do të qëndrojmë në Haran. Në gjithë baltën e tij dhe ne nuk do të kemi kur ndikim mbi kulturën tonë. Lutem që e sotmja do të jetë një ditë rizgjimi, ku do të dalim nga Harani ynë personal për të shkuar te Kanaani i Perëndisë. Miq të dashur, dilni nga Harani, cili do qoftë Harani juaj. Dilni prej andej dhe filloni të numëroni yjet. Dhe kur nuk shihni asnjë, sepse numërimi i yjeve do t'ju kthej patjetër në udhën e duhur. Edhe nëse nuk keni qenë duke u endur, Perëndia është duke ju pritur me krahët hapur.